mund të kaloj në vrimën e gjilpërës. Louis Vuitton shet çantën mikroskopike 63.000 dollar. Çmenduri, një çandore që jo vetëm nuk mund ta përdorni, por mezi mund ta shihni me sy të lirë, është shitur për 63.000 dollar. Çanta Louis Vuitton e prodhuar u shit në një ankant Jupiter këtë javë për 63.750 dollar. Ky prodhim vjen me një mikroskop që ka një ekran digital në mënyrë që blerësi të mund të shijojë dizajnin e çantës, më e vogël se një kokër krip deti dhe mjaft e ngushtë për të kaluar në përvrimën e një gjilpëre. Kjo është një çantë kaq e vogël, sa do t'ju duhet një mikroskop për ta parë atë. U tha në një postim në lidhje me çantën, ka çanta dore të mëdha, çanta normale dhe çanta të vogla, por kjo është fjala e fundit në miniaturizmin e çantave.